Gjenerali Prerore. Gjenerali Prerore u krijua në Gjirokastër të Shqipërisë. Me copës dhe gazete dhe revistet e epokës komuniste. Me fjalë të ëmbla nga byroja e kohës. Qeliz më qeliz, u injoktua doktrina. Gjakun që i kishte dhënë babai e nëna, ja hoqën. Në vëndin e ti hodhën barut e tym, qymyr të Srenicës, naft të Patosit. E shkullën qëto yll nga qieli, si stoli. E veshën me një kostum ngjyrë kafe. Me numër për kilogramët e mishit që mbante në kocka, që gati pantalonat i binin nga dobësia, e kur kalon të trotuar të Tiranës, të pronte stofa. Stofa hiqej osh në përplurin e natës. Kur frym të era e veriut, lëkundej troni. Nga lindja, nga përëndimi. Si rokaqejt e modës së fundit, në Japoni, prej karboni. E futën në bankat e shkollës frymën e tij. E lavduan dhe e prohoritën për gjysmën shekullit të tërë. Nuk dëgjoi asgjë tjetër. Ave Partia, ave Shqipëria, ave Kadare, ave Dritëro. Në emër të popullit ekzekutimet, në emër të komunistëve internimet. Qyteti me bugruri, djath e qumësht, fshati me buk misri, me vaj e sheqer. Epopeja e ndërshkimit, e heshtjes me plumb, e liris me këste, e bursave me mik, lufte ftoht me slibrezave, veshjes, muzikës, dhe ribelimit adoleshencial. Sido që të ishte shiu i vjeshtës, ose dimrat që thyonin noflat e trënafilave, Gjenerali Prerore ishte në Terezi. 12 sahati. Nëse nuk i rinte mirë kostumi i vjetshëm, do të bënte në sartori një të ri. Nëse nuk i rinte mirë kostumi i vjetshëm, do ta hidhte pa etiketë në plera. Flokët e ti të gjatë nuk shqetsonin partin. Ajo i kishte sytë tek ata që kishin mendje dhe gjakun e prindërve në mish. Më kujtohet kur recitoja vargjet e ti në festat e fëmijërisë, e ngrija gishtin tregues si diktatore dhe zërin e trashja e bëja diktus. Futesha në një botë më të madhe nga fëmijëria, që ti përqeja fisit dhe fshatit tim në çdo koncert. Po unë gjithmonë haroja ose shtoja fjalë nga vetja. Jo se isha fenomene, jo, isha brnut me letat shqipe edhe ato të huaja. E kur them brnut, brnut. Më hikte filli i kuptimit, më hikte mendja në përfusha me grurë të mbushur me lulkuqe, më hikte mendja në hije të shegës të këndonte një këngë, dhe sinqerisht nuk ndje keq. Pas kësaj situate dështuese nga ana ime, ika në Greqi, bëra një fëmijë, djalin e parë. Erdha në Itali, bëra një fëmijë, djalin e dytë. E kënaqur nga jeta, e plotësuar nga jeta. Por diçka më shqetësonte, nuk isha unë. Doja diçka tjetër, diçka që të tregonte gjurmën time. Mbas një lutje që bëra pa dashur në një ditë shenjtore, mu bëj një flakë ftoht në palcën kurizore, që duroi 3 ditë e 3 netë. Ajo flakë sa vinte e bëhi më e madhe, më e madhe. U futa në kështjellën poetike.
dëgjoja e shikoja lehje, pëllitje, kakaritje. Filova me kaq sa dija të mbroja generalin prej rëre. Çfarë thoja për të e vidhin autorët e tjerë. Dhe nuk janë autor nga fundi planetit. Janë nga një gjuhë, nga një flamur, nga një atë. E ngrita nga balta ku e kishin e hedhur. Ja zgjata dorën në ferë. Dhe nxora. E ngrita kaq sa shtëpia e tij u bë muz, muze. Sa më shumë rritej flaka e Olimpit, kaq më tepër lexoja shpirtrat e pemëve, të sendeve. U bëra një eksperte e padyshueshme në kritik. Kritik njerëzore dhe poetike. Mirë po sistemi, si shkruan generali, si paraqet veten, më duket gjithmonë e më tepër e çuditshme. E mirë, në komunizëm me zëm, thash, e zëm kishte friket në ti, si të gjithë neve që na ndodhi atëherë. Dhe është e logjikshme të zgjidhet jeta për Zot. Para jetës nuk ka asgjë tjetër. Por tani që jemi në demokraci, që pegon generalin prerore të flasë kundër tradhtisë që është bërë epideminë atë. I jepni more generalit një gradë më të lartë, i jepni gjithçka të pangopujt, ku pat më të çmushë që keni, por komunist që komunist do mbetet. Plagjatura në atë kërcetësiariu me def, nga një qytet në tjetrin. Oh, generali, më e ftoht se vdekja. Fret për turq, e fret për serb, fret për çfarë do qefi. Për plagjaturën Shqipëria të naim frashit të ri, nuk fret tradhtari. U mbyll si kërmilli në guaskën e ti. Për çfarë shpif Mema dhe Koçaqi, nuk janë punët e ti. Unë jam e re. E përalla me ngjyra nuk kam lexuar. Shakespeare i shkroi për Veronën, Dante shkroi për botën. Nuk është se duan sharr o general prej rëre, pse arbërin e lanë më njanë. Të pëllcasin pra, ne po i marim vetë, Greqie, Italie, Evropë, i kemi pronë. Apo jo? Apo jo, general prej rëre? Fragmentë.